Arrat janë ushqimi më i vjetër i pemëve të njohura për njeriu. Në Persi, këto fruta të vogla ishin të rezervuara vetëm për pallatin mbretëror. Grekët i njihnin ndryshe si arrat e Jupiterit ose arra për perëndit. Arrat janë vlerësuar si simbolet e intelektualëve sepse struktura e tyre i ngjan trurit, dhe jo për çudi, ato janë një burim i mirë i acideve yndyrore omega 3 dhe ushqyesve të tjerë që mbajnë trurin të funksionojë normalisht. Shumica e arrave janë pa kolesterol, pa gluten, me yndyrën të ngopur dhe një ushqim i ulët në indeksin glicemik. Ato janë burimi i mirë i proteinave, fibrave, yndyrave të shëndetshme, vitaminave dhe mineraleve, dhe veçanërisht sasitë të lartë të acidit alfa-linolik. Ky acid kërkohet nga trupi i njeriu dhe është i njohur mirë për efektet antiinflamatore të tij. Ndihmon në uljen e kolesterolit, duke ulur kështu presionin e gjakut, sëmundjet e zemrës dhe goditjet në tru. Forma e vitaminës E që gjendet në arra është disi e pazakontë dhe veçanërisht e dobishme për zemrën. Gamma-tomofoli është një lloj vitaminës E, i cili ndihmon në ruajtjen e integritetit të membranave qelizore të mukusit dhe lëkurës, duke i mbrojtur ato nga radikalet e lira të dëmshme. Kjo është veçanërisht e rëndësishme në shëndetin kardiovaskular. Antioksidantët fitokimik si melatonia, acide aligike, vitamina E dhe përbërjet polifenik ndihmojnë në mbrojtjen kundër kancerit, plakjes, inflamacionit dhe sëmundjeve neurologjike. Me pak fjalë, konsumi i arrave në një dietë të shëndetshme shoqëruar me shumë përfitime të parandalimit të sëmundjeve si përmirësimi i shëndetit të trurit, zemrës dhe riprodhimit, menaxhimit të diabetit dhe kontrollit të peshës, uljes së inflamacionit dhe parandalimit të kancerit, forcës së kockave si dhe përfitime të tjera shëndetësore, si funksioni mirizorëve për shkak të përmbajtjes së fibrave në arr. Për shkak të përmbajtjes së tyre të lartë të yndyrave të polenizuara, arrat shkumëzohen kur ekspozohen te temperaturave të ngrohta për periudha të gjata kohore. Ruajini ato në enë termike në frigorifer, nëse do t'i përdorni brenda 2 muajsh. Përndryshe, ruajini në frigorifer deri në 1 vit. Nëse nuk mund t'i ruani ato në frigorifer, mjafton të jenë në një vend të freskët, të thatë dhe të errët. Studiuesit janë të bindur më shumë se kur më parë në lidhje me përfitimet ushqyese të arrave, kur ato konsumohen në një formë të tërë duke përfshirë këtu edhe lëkurën. Tani e dim se afërsisht 90% e fenoleve në arra gjenden në lëkurë, përfshirë këtu acide fenolike kryesore si tanina dhe flavonoide. Në një vështrim të kohëve të fundit të ndryshimet ushqyese midis ngrënësve të arrave, të pemëve dhe jo ngrënësve, studiuesit kanë raportuar disa gjetje mjaft të dukshme. Në një mesatare ditore, ngrënësit e arrave të pemëve marrin në 5 gram më shumë fibra, 260 mg më shumë kalium, 73 mg më shumë kalcium, 95 mg më shumë magnez, 3.7 mg më shumë vitamin E dhe 157 mg më pak natrium. Sipas statistikave të fundit të tregtisë, 38% e të gjithë arrave janë rritur në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Nga i 38%, shumica dërmuese, gati 90%, vijnë nga Kalifornia. Hulumtimet mbi përfitimet e presionit të gjakut të arrave kanë qenë të përziera. Specialistët dyshojnë se këto rezultatet e përziera kanë të bëjnë me ndryshimet befasuese në përbërjen minerale midis varieteteve të ndryshme të arrave. Studiuesit kanë qenë prej kohësh të vetëdijshëm për marrëdhënien midis presionit të shëndetshëm të gjakut dhe marrjes së mineraleve specifike, përfshirë kaliumin, kalciumin dhe magnezin. Në studime të shumta, këto minerale kanë një ndikim shumë më të madh në presionin e gjakut sesa natriumi mineral. Edhe pse ka sasi të vlefshme të këtyre mineraleve rregulluese të presionit të gjakut në pothuajse të gjitha llojet e arrave, vargjet e mësipërme mund të ndihmojnë të shpjegoni pse disa nga studimet e treguara kanë përfitime pothuajse në presionin e gjakut. Duke pasur parasysh shumëllojshmërinë të gjerë të lëndeve ushqyese antioksiduese dhe antiinflamatore që gjenden në arra, nuk është për të habitur të shihni hulumtime në këtë arr peme që tregojnë përfitime të matshme kundër kancerit. Karakteristikat antioksiduese të arrave ndihmojnë në uljen e rrezikut të stresit kronik oksidues dhe vetit antiinflamatore, ndihmojnë në uljen e rrezikut të inflamacionit kronik dhe janë pikërisht këto dy lloje rreziku që kur kombinohen paraqesin kërcënim më të madh për zhvillimin e kancerit. Kanceri i prostatës dhe kanceri i gjirit janë llojet e kancereve të studiuar më mirë në lidhje me marrjen e përfitimeve të arrave. Dhe rreziku i tyre është zbuluar se është zvogëluar nga një sasi mjaft e madhe e konsumimit ditor të tyre. Lëndët ushqyese antiinflamatore në arra mund të luajnë një rol të veçantë në mbështetje të shëndetit të kockave. Sasitë të mëdha të tyre, gjatë studimeve në të vërtetë, janë pothuajse nga përfitimet e vajit të tij. Në një dietë të përditshme që siguronte 2000 kalori dhe 30% të atyre kalorive nga djami,
Ky standard 50% për arra do të thoshte rreth 67 gram yndyrën për topë. Ndërsa kjo sasi është më shumë se sa do të konsumonin zakonisht njerëzit, ne presim që përfitimet shëndetësore të arrave për shëndetin e kockave të tregohen në studimet e ardhshme në nivele të konsiderueshme më të ulta të marrjes së tyre. Mjeku popullor Irfan Gjeci shpjegon për vajin e arrës, përfitimet e tij në shëndet, se si realizohet ai. Gjithashtu, mjeku flet për rëndësinë e produkteve të arrës në shëndetin tonë. Siç e dim, arra është një bimë çuditëbërëse. Nëse ne do të marrim të diskutojmë për arën, përfitimet nga ara janë të panumërta. Sikurse edhe nga vetë fruti i arës, është një frut çuditëbërës, por lëvore e arës, druri i arës, të gjitha këto veprojnë. Madje, dhe nëse do të marrim edhe një lëvoshk are që është guac, do ta fusim në ujë, në darket, në një gotë ujë, do të shohim se të nesërmen kjo ka marrë një ngjyrë, afrohet ke ngjyra e konjakut, mund të themi, apo diçka tjetër. Dhe nëse ne këtë pimë do të kemi parasysh, do të marrim disa përfitime shumë të mira për aparatin tretës. Atëherë ne sot do qëndrojmë pak ke pjesa e vajit të arrës. Vaji i arrës është një vaj i cili përmban disa acide yndyrore, përmban omega 3. Nëse ne do të përdorim vajin e arrës të paktën 3 herë në ditë nga një lugë çaj, do të kemi një rrezik shumë të ulët për të dëmtuar nga sëmundjet e zemrës dhe nga ato kardiovaskulare. Pra, ne kemi mundësi të shmangim shumë sëmundje, por njëkohësisht ne po të shohim dhe formën e arrës, ka formën e trurit. Pra, kjo bën që të luftojë dhe të gjitha sëmundjet e trurit. Vaji i arrës në raste të tjera do të përdoret njëkohësisht edhe për sëmundjet e lëkurës, sidomos për zbokthin, për ekzemën, për psoriazën. Pasi do të përgatisim vaj arre këtu, do të kalojmë dhe ke lëvore se çfarë mund të përgatitim ne për shumë lloj sëmundje të cilat ne nuk mundet t'i luftojmë dot në mënyra të tjera. Sot sëmundjet infektive të lëkurës, infeksionet e lëkurës janë shumë të mëdha, por nëse do të diskutojmë ke pjesa e vajit të arrës, do të themi që është i vetmi frut që lufton mykun. Pra, ne të gjithë kemi provuar sëmundjet mykotike, të zorpet, aparatit tretës, po njëkohësisht të lëkurës. Atëherë, arra mund të themi me plot gojë vepron dhe në pjesën e jashtme, po dhe në pjesën e brendshme të organizmit. Pra, mund edhe ta përdorim nga lëkura, por edhe nga brenda, nëpërmjet pirjes së saj. Atëherë, këtu neve kemi mundësinë që të marrim me këtë aparatin e vogël arrën në një formë vajore. Këtu kemi një vaj arre i ardhur në mënyrë industriale. Kuptohet. Kjo ka kaluar disa procese filtrimi dhe gjendet në këtë formë. Pra, ndërsa vaj tjetër është në formë pak më i zbardhur. Këtu. Që do të thotë është pa procese termike dhe dihet kur vaj nuk kalon procese termike, ne i marrim të gjitha vlerat. Shumë herë do të thosha që të gjitha ata të cilët përdorin arrën, është e mirë të përdorin në mënyrë sa më të shtypur të gjejnë mundësinë, për arsye që dhe organizmi ta përfiti më mirë. Ne kemi një makineri e cila është me presim të ftohtë, kur ne mund të marrim sasi të vogla, por janë shumë të dobishme këto sasi të vogla për shëndetin tonë. Atëherë le të marrim disa arra të cilat i grimsojmë. Atëherë vendosim aparatin. Na duhet ta presim pak. Ky është sasia që ne nxorëm. Të morëm nga ky vaj. Ky vaj duhet të rrijë të paktën 24 orë të dekantojë. Ku në pjesën e poshtme do të mbetet dekantimi, ku ke dekantimi duhet kemi parasysh se mbetet selen, magnez dhe zink. Dhe të gjithë ata të cilët mundet ta përdorin dhe të pa dekantuar, ose me një pjesë llumi poshtë që mundet ta quajmë dekantimin, ajo para se ta përdorin duhet ta tundin, për arsye se duhet marrin dhe përfitimet e selen, magnezit dhe zinkut. Pra, dim me fjalë që edhe nga pjesa e mbetur poshtë kemi përfitime. Ky vaj mundet përdoret nga fëmijët 1 vjeç deri në kufit e jetës. Pra, është një vaj i cili mundet përdoret ke fëmijët 3 herë në ditë nga një lugë kafe, ndërsa ke
ata të cilët janë mbi 10 vjeç mund të përdoret 3 herë në ditë nga një lugë çaji. Ky vaj do të luftojë të gjitha sëmundjet e mykut. Pra, mund të përdoret nga të gjithë personat, nga të gjithë masa e njerëzve, e popullit e grup moshave. Pra, ky vaj tani është në një gjendje që mund të përdoret lirisht edhe në pjesën e fytyrës, minimizon rrullat, mund të përdoret për ekzem, për psoriaz, për zboktin e kokës. Pra, dim se përdorimi i këtija është i shumë fisht. Për sa i përket lëvoreve të arrës, ato kanë një vlerë mahnitëse, të jashtëzakonshme. Ne thjesht këtu kemi përgatitur tinkturën e arrës. E kemi marrë lëvoren e arrës, e kemi bluajtur, pasi është bluar kjo, e kemi vendosur në një enë qelçi, i kemi shtuar alkool ushqimor, se dihet që ushqimi i jashtëm do të jetë gjithmonë si ai i brendshmi. Dhe këtu kemi përfituar një tinktur. Me këtë tinktur ne mund të luftojmë shumë sëmundje të cilat janë të lëkurës. Pra, mykun e lëkurës, psoriazën, ekzemen, disa që kanë shumë kruajtje me fjalë, dihet me fjalë se është një myk dhe një infeksion i jashtëm mund të përdoret. Po kështu, ne këtë vendosim edhe në vaj. Gjithmonë rekomandohet që të bluhet mirë lëvoret e arrës dhe kështu që pasi ato janë bluar vendosen në vaj dhe rrinë të paktën mbi 40 ditë. Pasi ato rrinë në errësirë mbi 40 ditë, kuptohet që ato kanë lëshuar ekstraktin e vet, atëherë ne mund të ta presojmë, ta shtrydhim dhe këtë mund të ta përdorim mbi plagët që janë me ekzem ose mbi zbokt që mund të kemi, por kryesisht ne këtë mund të ta përdorim edhe në krem. Pra, ne mund ta përdorim dhe në mas kremi ose dhe në mas vaj mbi lëkura të infektuara të ndryshme. Atëherë neve nëse do të marrim çudin që bën dhe lëvorja e arrës, sidomos në sëmundjet e ekzemës, mund të marrim rastin e një doktori amerikan, doktor Kristoforit, kur një ushtar amerikan nuk pranoi të shkonte në shtëpi pasi koka e tij ishte bërë gjitha me ekzem dhe ai vetëm syt mund të dallohesh pjesa e fytyrës, pjesa e sipërme ishte komplet ekzem. Ai nuk firmosi lirimin nga ushtria. Dhe për këtë tha që unë do të denancoj përballë mediave, kudo që ju i merrni ushtarët e shnosh dhe po i ktheni të smur në shtëpi. Unë nuk pranoj të shkoj kështu. Më morë të shnosh, më ktheni të shnosh. Atëherë u mlodh një grup mjekësh dhe vendosën kush mundet dhe si mundet të bëhet me këtë ushtar. Përdorën shumë lloj kremash të ndryshëm, po ishte pa rezultat. Atëherë, në këtë rast, herbalisti doktor Kristofor vendosi, tha, unë këtë ushtar do ta shëroj. Përfundimisht, ai deklaroi që do ta shëronte dhe shfrytëzoi rastin ku ke një profesor i tij dinte që ishin disa arra atje dhe edhe pse ishte dimër, ai fluturoi me një avion dhe shkoi në Utah të Amerikës dhe aty poshtë borës kishin mbetur lëvore arre, po njëkohësisht edhe gjethe arre të cilat ishin gati gjysmë të kalbura. Mbushi 3 thas nga këto, i mori, i çoi në laborator, i bluajti, i grimcoi, i futi në alkool ushqimor dhe i fashoi kokën ushtarit dhe ja injektonte në gjithë lëkurën e kokës tinkturën që përgatiti nga kjo dhe në krye të 15-20 ditëve ai vendosi përballë një komisioni t'ia hapte lëkurën e kokës. Dhe pas lëkura e kokës ishte gati 2 cm dhe në momentin kur ai e hap, koka jo vetëm që doli komplet një lëkurë e re dhe doli e bardhë komplet, por aty pa që kishte dalë dhe floku dhe kështu që në këtë rast ushtari me fjalë u lëruai shnosh. Pra, duhet të themi që lëvoret e arrës janë po aq të rëndësishme sa janë edhe fruti i arrës. Pra, duhet të themi po ashtu edhe gjethet e arrës. Pra, në qoftë se do të kemi edhe sëmundje të tilla si grip ose sëmundje të rrugëve të frymarrjes, bllokime të ndryshme të mushkrive, ne mund të përdorim 5-6 gjethe arre ose edhe disa 2-3 lëvore arrës në një god ujë, 250 ml ujë, këto duhet i ziejmë dhe i pimë. Dhe kështu që kemi marrë përfitimet shumë të mëdha. Kuptohet me fjalë që tradita jon ka qenë e përhershme që është marrë arra dhe kur ka qenë jeshile e vogël, ajo është bërë përgatitur në formë likoje ose ëmbëlsira, por njëkohësisht dihet me fjalë që edhe kur vriteshin, meshin një arrë e cila ishte e njom, e meshin lëkurën dhe lyshin plagën dhe ajo kishte veti e cila
e riparonte plagën dhe e shëronte në kohë shumë të shpejtë. Arrat gjithashtu kanë prodhuar një rekord të ri në ullumtimin si një ushqim i dëshiruar për mbështetjen e humbjes së peshës dhe për parandalimin e mbipeshës. Kjo gjetje shpesh i befason njerëzit sepse mendojnë për ushqime me kalori të lartë dhe me kalori si një faktor kryesor kontribues në mbipesha dhe në rritjen e peshës. Është padyshim e mundur të nënvlerësoni apo të mbivlerësoni arrat, pasi shumica e dietave të përditshme mund të mbeten të balancuara saktë për sa i përket kalorive dhe yndyrnës. Një aspekt i fundit magjepsës i arrave dhe përfitimeve të tyre është i mundshëm nga përfitimet shëndetësore që kanë duke përfshirë këtu melatonin. Melatoni është një molekule mesazheve aktive në sistemin tonë nervor dhe shumë e ngjashme me hormonet në vetitë e saj rregullatore. Arrat janë një mënyrë e shijshme për të ushtuar ushqimin, aromën apo ngërçet. Ndërsa arrat janë korrur në dhjetor, ato janë në dispozicion gjatë gjithë vitit dhe një burim i shkëlqyer i acideve yndyrore përfshirë këtu omega 3. Ndërsa ekzistojnë lloje të shumta të pemëve të arrave, tre nga llojet kryesore të arrave të konsumuara janë arrat angleze, arra e zezë dhe ajo e bardhë. Arra angleze është lloji më i popullarizuar në Shtetet e Bashkuara dhe përmban një guask më të hollë që thyet lehtësisht me një arrore. Arra e zezë ka guaska më të trasha që janë më të vështira për të coptuar dhe një aromë karakteristike shumë më të hollë. Arra e bardhë përmban një shije të ëmbël dhe më të butë se dy llojet e tjera. Megjithse nuk është aq e disponueshme dhe për këtë arsye mund të jetë më e vështirë për t'u gjetur në treg. Brenda këtyre llojeve themelore të arrave ka 10 lloje të ndryshme, të quajtura ndryshe kultivar. Ndonjëherë brenda një lloji të veçantë arre, për shembull arra angleze, ekziston një sasi e habitshme e larmishme e vlerave ushqyese. Kina është aktualisht prodhuesi më i madh tregtar i arrave në botë, me rreth 360.000 tonë metrik të prodhuar në vit. Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë të dytat në radhë, me rreth 294.000 tonë metrik të prodhimit. Brenda Shtetit Bashkuar të Amerikës, rreth 90% të gjithë arrave janë rritur në Kaliforni. Prodhimi vjetor i kombinuar i arrave të Iranit dhe Turqisë është afërsisht i njëjtë me Shtetet e Bashkuara dhe Ukrainën apo Rumaninë, të cilat renditen në vend të dytë. Arrat janë një burim i shkëlqyer i acideve yndyrore thelbësore antiinflamatore omega 3 dhe minerale si kalcium, krom, hekur, magnez, fosfor, kalium, selen dhe zink. Vitamina B6, ndërsa nuk është e përshëndruar veçanërisht në arra, mund të jetë më e disponueshme në këtë ushqim.